Temperaturat e larta shtojnë numrin e fëmijëve në urgjencën e pediatrisë së spitalit të Durrësit. Prindërit të shqetësuar nga simptomat që paraqesin fëmijët, si temperaturë e lartë, të vjella apo diare, gjenë me njerë mbështitit tek bluzat e bardha. Doktori pediatër Arjan Deveja jep këshillat për të gjitha nënat, këshillat të cilat duhen zbatuar me përpikmëri për të shmangur në këtë mënyrë prekjen nga virozat të fëmijëve. 0 deri në 6 muaj. Fëmia nuk duhet të ekspozohet në mënyrë absolute direkt me rrezet e diellit. Shumë nëna dalin të japin me rrezatin fëmijës dhe dalin në ekspozim të diellit. Është më së e gabuar. Në hije po, në çadër jo, se e merr dielli e merr rrezatimin me reflektim. Duhet që këto fëmijë gjirin e nënës ta kenë të freskët. Jo nëna të mbrit gjithë ditën në diell e të vi pastaj të japë qumshin e nxehtë, ku fëmia fillon çrregullimet me barkën e diellit me të tjera probleme. Nëna duhet të japë ta freskojë gjirin 2-3 minuta përpara me qese akulli dhe pastaj të vër fëmijës. E dyta, fëmijët mbi këtë mosh, të cilët duhet marrin përsëri ujin dhe do mendoja dhe do sugjeroja jo ujë të tavolinës, po ujë të freskuar të frigoriferit. Jo të ftohtë akull, po ujë të freskuar të frigoriferit. Nuk do të ndaloj ujë. E dyta, të gjithë nuk do të hajmë ushqime të rënda që e vën në një punë suplementare të sistemit tretës për të tretur ushqime të rënda që janë dhjamrat, yndyrnat, që janë mishi kuq, që janë produkte të tjera, fasule, thjeshtë dhe këto të tjera që janë shumë vështira për të tërë nga fëmia. Atëherë ai duhet marrë perime dhe fruta. Tjetër, ambienti, unë dhe përvoja ime edhe si mjek i vjetër, shoh që në gjithë botën, ne shqiptarët ndalim ndryshe, në gjithë botën thuhet temperatura ambientit ku dorri fëmia është 16 deri në 20-22 gradë. Duket paradoks dhe shumë vetë që më dëgjojnë tash dhe thonë ora çfarë flet ky, si e hedh ky këtë ide. 16 deri në 22, le të hapin internetin, le të hapin librat dhe shikojnë. 16-22 gradë është rritje temperatura ambientit ku dorri fëmia dhe familjarët aty ndjen veten shumë të qetë. Ne i mbajmë fëmijët në ambiente të nxehtë, hapim dyert dritare, dëgjojë korrente. Jo. Duhet të jetë temperatura 16-22 që ta ruajmë nga vapa e madhe. Në këtë temperaturë, ky fëmijë me 16-22 gradë i kryen procese metabolike në mënyrë të përsosur. I kryen të gjitha reaksionet e organizmit në mënyrë të përsosur. Ajo që është vënë re këtë vit sipas mjeku Deveja, ndryshe nga sezonet e kaluara, është që fëmijët paraqiten me komplikacione në rrugët e frymarrjes. Ndërkohë që vitet e tjera në të njëjtën periudhë kishte fluks fëmijësh me diare, të vjella dhe temperaturë të lartë. Mjeku theksoi gjithashtu faktin që këtë sezon nuk ka patur fëmijë të shtruar me helmim nga ushqimet.